Edhe dy pyetje që besoj janë të fundit, ku do të kandidoj Josefina Topalli në zgjedhjet e 25 prill? Kjo është gjëja më e parëndësishme. Por unë betejën do e bëjnë në Tiranë, por në çdo qytet të vendit tonë. Do të sqaroj një gjë. Në këtë betejë nuk hy për të marrë, thjesht për të marrë një karrige parlamenti, se mund ta kisha siguru edhe në variantin e më parshëm që ju thatë. Unë kam pas këtë karrigë për vite të tëra dhe nuk më jep, nuk më shton asgjë nga ajo që kam pas. Unë i kam arritur të gjitha në jetën time politike. Beteja që po bëj nuk është për vetën time. Fakt është një sakrificë që kam nërmarë, por e bëj në emër të gjitha tyre me cilë kam punu 20 vite reshtë, edhe atyre që nuk i kam pas në oshta për krap, po janë të shgënjër nga të gjithë, nga të tre kryetartë në këtë moment që ne po flasim. Besoj, e keni dëgjuar që me ndryshimet kushtetuese, zonja Topalli, ju keni mundësi që të kandidoni më shumë se në një qarkë, si emër i parë, po themi duke qënë kryetare e kësaj forcës politike, apo nuk do jeni ju? Po, me kohë do flasim për sri dhe do diskutojmë me ato me cilët të ndo bashkëpunoj.